Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbih, wa men tabi'ahum bi ihsanin ila jaumid din, amma ba'd. Të dashur vëlezër, falëndërimi të konë Allahut të lartësuar, lavdërimi dhe paqja qofshin mbi njeriu më të mirë, më të mirin e të dërguarve të Allahut, Muhammedin, sallallahu alaihi wa sallam, për shokët e ti, dhe për gjithë ata të cilët ecin në udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Sot në këtë mësim do të flasim inshallahu teala për ndjenjen që Zoti i gjithësisë na mbikëqyr. Jemi në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar e mbikëqyr gjithçka. Ai e di gjithçka. Ai i ruan të gjitha punët tona, nuk humb asgjë nga punët tona. Allahu vështron lëvizjet tona, veprimet tona, sjelljet tona. Kudo që jemi, jemi nën vëzhgimin dhe vështrimin e mbikëqyrjen e krijuesit të gjithësisë. Kur njeriu kultivon këtë ndjenjë në zemër, ndjenjën e mbikëqyrjes së Allahut subhanahu wa taala, zemra e tij do të përmirësohet. Punët e ti do të përmirësohen. Muslimani do të bëhet njëri drejt, ka për të ecur drejt në fenë Allahut të lartësuar. Njëri me zemër të drejt, njëri punë mirë dhe punë drejt, bëhet ai që ndjenë se Allahu e mbikëqyrë, se Allahu e shikon në gjitha gjendjet, në çdo lëvizje, në çdo veprim, kudo që tjetë. Besimtari mirë dhe i devotshëm, është i vetëdijshëm, është i bindur se është në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Se Allahu i di gjitha veprimet e tij, se Allahu e shikon, se Allahu e dëgjon çdo gjë që bën. Allahu e ka përfshirë gjithçka me diturinë, me shikimin, me dëgjimin, me mbikëqyrjen e tij subhanahu wa taala. Besimtari i mirë ka këtë vetëdi, ka këtë bindje. Dhe kjo do ta shtyjë atë që ti kushtohet ibadetin ndaj Allahut, të përpiqet të përmbush rangun e ihsanit, përsosjes së adhurimit ndaj Allahut të lartësuar, të bëhet një adhurues i përsosur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ti përulet plotësisht Allahut subhanahu wa taala. Çdo fjalë që themi, për çdo fjalë që themi kemi mbikëqyrës. Allahu ka caktuar melajke që janë të gatshëm për cilë mbikëqyrin dhe për cilin fjalën dhe veprat tona. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Njeriu nuk shpreh ndonjë fjalë vetëm se ka një melek që është i pranishëm, që e mbikëqyr, që ja shkruan fjalën dhe që është i gatshëm i pranishëm pra. Në kohën tonë mundësitë për të bërë gjunahe janë shumë të lehta. Mjetet e komunikimit, mjetet e përcjelljes së gjërave janë duart e njerëzve. Dhe në qoftë se njeriu nuk ndjen se Allahu e mbikëqyr, ndoshta edhe kur është mes njerëzve, tërhiqet disi, hap celularin, edhe futet në pamje të këqija, Allahu na ruaj. E solla këtë sa për shembull. Kështu që në këtë kohë ne kemi nevojë që në fakt në çdo kohë, po sidomos në kushtet tona, të kultivojmë ndjenjën se Allahu na mbikëqyr. Të mësojmë njerëzit se janë gjithnjë në mbikëqyrjen e Allahut të lartësuar. Kur njeriu e ndjen se Allahu e mbikëqyr, edhe nëse është në vetmi, do të ruhet nga gjunahet. Do të vijë turp prej Allahut subhanahu wa taala sepse e di që ka mbikëqyrës. Dhe edhe në qoftë se jepet mundësia në përjet celularit të shoh pamjet të këqija, të lexoj gjëra të ndaluara në fenë e Zotit subhanahu wa taala, edhe pse e ka të lehtë dhe nuk ka mbikëqyr njerëzit, ai e ndjen, pra besimtar i mirë, e di që e mbikëqyr Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, thirrësit në Islam, ata që urdhëron për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja, në qoftë se për shembull fëmia do të rritet me ndjenjën që gjithnjë është në mbikëqyrjen e Allahut, ndoshta në shumë raste nuk do kishte nevojë që të ishte në mbikëqyrjen e prindit, sepse ai ndjen që Allahu e mbikëqyr.
dhe në këto kushte do të rehatohen prindrit, nuk do kenë marak për fëmijët e tyre se mos bëjnë ndonjë vesë, mos ushtrojnë ndonjë punë të keqe, se mos shoqërohen me shokët e këqij, mos bëjnë punë të këqija kur të rriqen vetmi, kur veçohen, kur janë me shokët, kur janë në rrugë e kështu me radhë. Në qoftë se pra fëmia rritet me ndjenjen që Allahu të mbikëqyr kudo që të jesh. Prandaj pra këtë punë të zemrës duhet ta kultivojmë vetë. Duhet t'u mësojmë edhe të tjerëve. Duhet ta mbjellim në zemrat e fëmijëve tonë. Duhet i rrisim ata me këtë ndjenjë, sepse kjo çon përmirësimin e individit, çon në përmirësimin e fëmijëve, çon në përmirësimin e të tërë shoqërisë. Po ç'është ndjenja që Allahu lartësuar na mbikëqyr? Kjo do të thotë që njeriu të jetë i vetëdijshëm se Allahu subhanahu wa taala e mbikëqyr në të gjitha gjendjet. Të ndjejmë se Allahu lartësuar na mbikëqyr si punët e jashtme, punët e dukshme që ne kryejmë, i mbikëqyr edhe ato që kemi në zemër, ndjenjat që kemi në zemër, bindjet që kemi në zemër, në mendje. Të gjitha i di Allahu, i mbikëqyr Allahu lartësuar, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allahu lartësuar është mbikëqyrës mbi ju. Allahu është mbikëqyrës mbi çdo gjë, kështu është kuptimi i ajetit. Dhe njeriu duhet që gjithnjë ta ketë në mendje këtë ndjenjë që Allahu subhanahu wa taala e mbikëqyr. Allahu e di se çfarë bën. Allahu e shikon. Allahu i dëgjon fjalët e tij. Ndjenja që Allahu na mbikëqyr është fryt i vetdijes se Allahu është mbikëqyrës mbi ne, se Allahu e di gjithçka. Se Allahu na sheh. Allahu i dëgjon fjalët tona. Allahu ka përfshirë gjithçka me diturinë, me shikimin, me dëgjimin, me mbikëqyrjen e tij, subhanahu wa ta'ala. Të ndjesh Allahu i lartësuar të mbikëqyr, do të thotë realizosh një nga kërkesat e emrave të bukur të Allahut subhanahu wa ta'ala, si emri El-Alim i dijshëm, El-Raqib mbikëqyrës, El-Shahid gjithëdëshmues, vështrues i gjithçkaje, El-Shahid, El-Hafidh, ruajtës i çdo gjëje, El-Hafidh, El-Sami' dëgjues, El-Basir shikues, El-Muhit, ai që ka përfshirë krijesat me diturinë, me shikimin, me dëgjimin e tij subhanahu wa ta'ala, me fuqinë e tij. Pra është një kërkes që rrjedh nga kuptimi i këtyre emrave të bukur të Allahut të lartësuar. Dhe të adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala si pas kësaj kërkese, si pas këti rrjedhimi të këtyre emrave të bukur të Allahut të lartësuar, do të thotë që të kultivojmë ndjenjën e mbikëqyrjes, të ndjejmë se Allahu e di atë që bëjmë ne, na mbikëqyr në gjitha gjendjet. Na mbikëqyr ku jemi në vetmi, kur jemi me njerëzit. Na mbikëqyr kur rrim, kur lëvizim. Na mbikëqyr kur jemi në ibadet. Na mbikëqyr dhe kur jemi në punët e kësaj bote. Pra, kjo është një ndër adhurimet më të rëndësishme të zemrës, të ndjejmë që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyr. Për rëndësinë e ndjenjes që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyr, tregon dhe fakti që rangu më i lartë i fesë është ihsani, përsosja e adhurimit. Dhe ihsani vjen nga mbikëqyrja e Allahut. Do të thonë ndjenja që Allahu subhanahu wa taala të mbikëqyr. Që njeriu të përmbush të rang, duhet që të ndjejë se Allahu subhanahu wa taala e mbikëqyr. Ihsani është grada më e lartë e fesë, përsosja e adhurimit ndaj Allahut të lartësuar. Grada e parë është Islami, përshtrimi ndaj Allahut si musliman, duke kryer shtyllat e Islamit, duke shqiptuar shahadetin la ilaha illallah muhammedur rasulullah, duke fal namazin, duke dhënë zekatin, duke agjëruar Ramazanin dhe duke kryer haxhin.
Rangu i dytë është imani, realizimi imanit, besimit, me qënë njëru besimtari mirë. Rangu i tretë është ihsani, përsosi adhurimin dhe Allahut e rrëcuar, të adhurojmë Allahun si kur e shohim atë. E nëse nuk arrim të adhurojmë Allahun si kur e shohim, atëherë të adhurojmë Allahun me ndjenjën që Allahu i lartësuar në sheh. Njeriu s'mund të arrij të adhurojë Allahun si kur e sheh, në qoftë se nuk ka në vetdijen dhe në bindjen e tij faktin dhe elementin që Allahu e di çdo gjë, Allahu e mbikëqyr, Allahu e sheh, Allahu e dëgjon, Allahu i ka bërë gjitha të mirat. Allahu është me të, me ndihmën, me suksesin. Allahu e ka udhëzuar. Dhe kështu njeriu do të nxitet, do prirë që të adhurojë Allahun me kënaqësi, me përmallim, me qetësi, me dashuri për të, subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është shkalla e parë e ihsanit, të adhurosh Allahun sikur e sheh. Nëse njeriu nuk arrin këtë shkallë që është më e larta, atëherë kalon në shkallën e dytë të ihsanit, që është të adhurosh Allahun me ndjenjën se ai të mbikëqyr ty. Sa Allah sa i të shikon ty. Dhe në këtë njeriu që gjendet në këtë shkallë i ruhet zemrimit të Allahut, i ruhet dënimit të Allahut, ja ka frikën Allahut subhanahu wa taala, e prandaj respekton detyrën dhe ruhet nga gjunat dhe kujdeset se mos e kap dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Si arrin njeriu të realizojë këtë gradë të lartë ihsani për sosin e adhurimit? Si arrin njeriu të bëhet i besimtar për sosin, një adhurues i përsosur ndaj Allahut subhanahu wa taala, me ndjenjën se Allahu na sheh, na dëgjon e di gjithçka, na mbikëqyr. Kjo është ajo që quhet al-muraqaba. Ndjenja që Allahu i lartësuar na mbikëqyr. Pra kur arrim të kuptojmë që ihsani është grada më e lartë që arrin njeriu, dhe se për të arritur këtë gradë na nevojitet kultivimi i ndjenjës që Allahu lartësuar në mbikëqyr, arrim pra të kuptojmë që kjo ndjenjë e zemrës është shumë e rëndësishme. E përmenda pak më përpara që ndjenja që Allahu na mbikëqyr është një kërkesë që rrjedh nga disa emra të bukur të Allahut të lartësuar. Allahu është i dijshëm, e di gjithçka. Si rjedhimi kësaj vetdije, i kësaj bindje, pra i bindje që Allahu na mbikëqyr, duhet që njeriu të ndjejë që Allahu e sheh, Allahu e di gjithçka, dhe të kryejë punët e mira, të ruhet nga punët e këqija, të sillet ashtu siç duhet, sepse Allahu i di të gjitha punët e tij. Të ndjejmë se Allahu subhanahu wa taala na sheh, Allahu na dëgjon, Allahu na mbikëqyr. Si fryt i ndjenjës që Allahu lartësuar në mbikëqyr vinë dhe disa gjendje shpirtërore, disa punë të zemrës për cilat ne po flasim, siç është dashuria. Kush është i vetëdijshëm që Allahu e mbikëqyr? Allahu e di çdo gjendje të tij, çdo punë që bën. Allahu e sheh, Allahu e dëgjon. Allahu e ka përfshirë me diturinë, me dëgjimin, me shikimin e tij. Pra kush e ka këtë ndjej, do të dojë Allahun. Do të madhërojë Allahun. Do t'i vijë tur prej Allahut. Do t'i nështrohet Allahut. Do t'i përullet Allahut. Do të varë shpresa vetëm tek Allahu. Do t'ja ketë frikën vetëm Allahut. Do të mështetet vetëm tek Allahu për realizimin e të mirave dhe për shmangjen e të këqijave. Pra këto gjendje shpirtërore, këto çështje të zemrës, vinë si fryt i ndjenjës që na mbikëqyr Allahu subhanahu wa taala. Normale që ka dhe faktorë të tjerë që na ndihmojnë të kultivojmë këto ndjenja shpirtërore, këto punë të zemrës, po një nga faktorët është ndjenja që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyr. Një njeri që e ndjen se Allahu i lartësuar e mbikëqyr ka për ta kryer ibadetin më mirë dhe në mënyrë më të përsosur se sa ai që nuk e ndjen diçka të tillë. Dhe njëri që për shembull fal namazin me ndjenjën që e mbikëqyr Allahu, duke ndjenjë që është para Allahut, ka një grad më të lartë. Namazi i tij ka shpërblim më të madh se sa njëri tjetër që nuk e ka këtë shkret i pavëmendshëm ndaj kësaj ndjeje. Ndoshta dy njerëz falen dy rekat namaz, po diferenca mes tyre mund të jetë sa diferenca mes qiellit dhe tokës. Njëri
e fal namazin me dijen që është para Allahut. E di punën e tij, e sheh, e dëgjon ato që thot. Dhe se Allahu është mbikëqyrës mbi të, kurse tjetri është i shkujdesur ndaj këtyre realiteteve. Dhe natyrisht diferenca mes tyre ka për të qenë shumë e madhe. Ka një sër argumentesh që flasin për këtë ndjenjë shpirtërore, për ndjenjë që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyr. Për shembull, fjala Allahut e lartësuar, "Wallahu bima ta'maluna basir." Allahu është shikues i punëve tuaja. Allahu i sheh të gjitha ato që ju kryeni. Të gjitha punët tona i sheh Allahu subhanahu wa taala. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'. Allahu lartësuar e di çdo gjë në qiell dhe në tokë. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Ayatet tjetër Allahu lartësuar thot, dijeni se Allahu e di atë që gjendet në shpirtrat tuaj, në vetët tuaja. Prandaj ruhuni prej Allahut. Ruhuni nga zemrimi i Allahut, ruhuni nga dënimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Pashu Allahu lartësuar thot, wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allahu është gjithë dëshmuesi asaj që ju veproni. Shahid do të thotë që Allahu dëshmon për punët e robët. Ka për dëshmuar Allahu lartësuar për gjitha punët dhe veprimet që ka bërë njeriu. Dhe gjithashtu ky emër shahid do të thotë që Allahu i vështron të gjitha punët e njerëut. Allahu subhanahu wa taala thotë wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allahu lartësuar është mbikëqyrës mbi gjithçka. Allahu lartësuar është mbikëqyr të gjitha gjërat e robët, i mbikëqyr të gjitha punët e tij. Allahu lartësuar po ashtu ka thënë në Kur'an për Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu ka përmendur në Kur'an dhe emrin e tij Al-Hafidh. Al-Hafidh do të thotë ruajtës. Allahu subhanahu wa ta'ala e ruan çdo gjë. Allahu ja ruan punët robit. Allahu subhanahu wa ta'ala e ruan robin, ja ruan robit të mirat dhe gjithashtu ja ruan robin nga të këqijat. Allahu ja ruan punët njeriu dhe nuk hum asnjë punë njeriu, qoftë e vogël apo e madhe. Gjitha punët Allahu subhanahu wa taala ja ruan robit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin transmetuar nga Umar ibn Khattab që e përmendëm edhe pak më përpara, el ihsanu an ta'budu Allaha ka annaka tara. Ihsani për sosja adhurimit do të thotë të adhurosh Allahun sikur e shikon atë. E nëse nuk arrin këtë grad, atëherë të adhurosh Allahun me ndjenjën që ai të shikon ty. Edhe ky hadith pra flet për mbikëqyrjen, na nxit që të kultivojmë, të rrisim në zemrat tona ndjenjën që Allahu lartësuar na mbikëqyr. Hadithin në cilin Muhammedi alayhi salam flet për 7 kategoritë e njerëzve që do të jenë në hijen e arshit të Allahut të lartësuar ditën e gjykimit. Është hadithi e bihurës që gjendet në Sahih al-Bukhari dhe të tjerë. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. 7 kategori njerëzish do të jenë në hijen e arshit të Allahut të lartësuar ditën e gjykimit në ditën kur nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së arshit të Allahut. Dielli do të afrohet nga kokat e njerëzve dhe njerëzit dhe trupat e njerëzve do të djersisin. Dhe ka njerëz që do të zhyten në djersë, ndërsa këto 7 kategori besimtarë është mirë, por edhe disa tjerë që përmenden në hadithet të tjera, kanë për qenë në hijen e arshit të Allahut, që do të jenë freski dhe në rehati, dhe nuk do të kenë këtë mundim. 7 kategori që përmenden në hadithet e Ebi Hurajres radhiyallahu anhu, e kanë ndjenjën që Allahu lartësuar e mbikëqyrë, prisi drejtë, e ndjen që Allahu është mbikëqyr, prandaj sillet drejt, gjykon drejt, vepron drejt, mban drejtësi, vendos drejtësi mes njerëzve. Dhe ata të cilët dhe i riu që rritet duke i bërë ibadet Allahut, e kanë ndjenjë që Allahu është lartësuar e mbikëqyr. Dhe njëri që ka zemrën të lidhur me Allahun subhanahu e ka zemrën të lidhur me xhamin, edhe ky e ndjen që Allahu është lartësuar e mbikëqyr. Dhe dy njerëz që duan njëri tjetrin për hir të Allahut, gjithashtu e kanë ndjenjë që Allahu është mbikëqyr. Dhe ai që joshet për imoralitet nga një femër me pozitë dhe e bukur dhe thot unë inni e khafullahu, unë kam frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, pra dhe ky e ndjen që Allahu e mbikëqyr
që Allahu e vështron gjithçka, Allahu e di, Allahu e shikon, Allahu e dëgjon çdo gjë që thot ky njeri dhe Allahu e shikon çdo gjë që vepron ky njeri. Pra e ka këtë vetdije. Edhe njeri që përmend Allahu në vetmi dhe i lotojnë sytë, e djenë që Allahu e mbikëqyrë, pa diskutim. Edhe i shtati, aji që jep një sadaka, aq fsheh, sa që të mos e di e majtë, se çfarë jep e djatha, edhe ky e djenë që Allahu e mbikëqyrë. Pra, edhe ky nga ky hadith, del kjo ndjenjë, ndjenja që Allahu subhanahu wa ta'ala na mbikëqyrë. Çështën njeriu të kultivoj ndjenjën që Allahu subhanahu wa ta'ala e mbikëqyrë. Spari turpi. Një njeri që ka i vjen turp prej Allahut, do të ndjejë që Allahu, një njeri që ka turp prej Allahut subhanahu wa ta'ala e ndjen që Allahu e mbikëqyrë. Dhe kur njeriu të vjen turp prej Allahut subhanahu wa ta'ala ka me qenë i përulur para Zotit. Ka me qenë me zemër të thyër para Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka për qenë i nështruar dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Së dyti, frika për Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, na bën që të ndjejmë se Allahu lartësuar na mbikëqyrë. Dhe njëri që ka frikë Allahun, i ruhet zemrimit Allahut, i ruhet dënimit Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe e treta, dashuria për Allahun. Dhe nga dashuria për Allahun rjedh ibadeti me përballim për Zotin, me qetësi dhe me kënaqësi. Njëri që ka dashuri për Allahun, e adhuron Allahun me kënaqësi, me qetësi shpirtërore dhe me përballim për të çuar dhe për të bërë ibadet për Allahun subhanahu wa ta'ala. Këto gjendje që përmenda, turpi, frika dhe dashuria, na shtyjnë të kultivojmë ndjenjën se na mbikëqyrë Allahu i lartësuar. Por nga ana tjetër, këto gjendje rrjedhin nga ndjenja që Allahu i lartësuar na mbikëqyrë në të gjitha gjendjet. Kështu pra, këto janë faktorë që na shtyjnë të kultivojmë ndjenjën e mbikëqyrjes së Allahut i lartësuar dhe nga ana tjetër, këto gjendje, dashuria, turpi dhe frika, janë rrjedhimi ndjenjës që Allahu i lartësuar na mbikëqyrë. Pra, këto gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën. Nga një aspekt luajnë rolin e faktorit që sjell mbikëqyrjen, por nga ana tjetër ato janë fryte të ndjenjës që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyrë. Për çfarë gjërash duhet të ndjejmë që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyrë? Në cilat gjendje, në cilat punë, në cilat aspekte duhet që njeriu të ndjejë se Allahu i lartësuar e mbikëqyr? Spari, për veprimin e ibadeteve. Allahu i lartësuar e di qëllimin tonë. Ai e mbikëqyr zemrat tona. Kështu që para se njeriu ta kryej punën, duhet që ta kryej punën me sinqeritet për Allahun. Duhet të shohim për çfarë do ta bëjmë punën. Për Allahun apo për lavt? Për plashtën e kësaj bote, për kënaqësitë e kësaj bote. Së dyti, për përsosjen e adhurimit. Po qëndrojmë para Allahut për shembull kur falim namaz. Po e kryejmë ibadetin për Allahun. Allahu na vështron. Jemi para krijuesit të gjithësisë. Kështu që të përpiqemi ta përsosim adhurimin. Së dyti, për të larguar nga gjunahet, për të bërë tëube nga gjunahet. Një njëri që ka bërë gjunahet, dhe në fakt gjithë ne kemi gjunahet, duhet që të kultivojnë ndjenjën që Allahu e mbikëqyrë. Se kjo ndjenjë do të ashtyjë, të largohet nga gjunahet, të bëjë tëube për gjunahet, të kërkoj fali Allahu të lartësuar për gjunahet. Edhe për ruajtjen e gojës, të ruajmë gojën se Allahu i lartësuar e di atë që themi. Allahu e mbikëqyr. Allahu ka dërguar melajket të cilët mbikëqyrin fjalët tona. Dhe i ka caktuar melajket që t'i mbikëqyrin e t'i shkruajnë fjalët tona. Kush e ka këtë ndjenjë, atë ndjenjën që Allahu e mbikëqyr, do të ruaj gojën. Prandaj disa nga të parët të këtij ummeti kujdesëshin të mos thonin asë një fjalë gibeti për gojimi,
sepse e dinin që Allahu i lartësuar e mbikëqyr. Imam el-Bukhari ka thënë që kur e ka mësuar që gibeti, përgojimi është haram, s'kam përgojuar ndonjë musliman. Dhe u shpresoj që Allahu i lartësuar ditën e gjykimit nuk do të më marrë në llogari pse ke përgojuar filanin. Pra ishte shumë të kujdesur dhe nuk lejoni që njerëzit në mezhisin e tyre të përgojonin njerëzit. Pse? Sepse dinin që Allahu i mbikëqyr. Edhe në sjelljen me njerëzit. Sillemi mirë me prindrit, sillemi mirë me bashkëshortët, sillemi mirë me fqinjet, sillemi mirë me bashkëpunëtorët, sillemi mirë me shokët dhe bashkulltarët. Sa Allahu na mikqyr. Allahu e di çdo gjë që ne veprojmë. Nuk ka punë dhe sillje që kryejmë ne vetëm se atë e di Allahu, vetëm se e vështron Allahu subhanahu wa taala asgjë. Nga vepra dhe nga punët tona nuk hum tek Allahu subhanahu wa taala. Ditën e gjykimit njeriu do të përballet me të gjitha sjelljet dhe punët që ka kryer në këtë botë. Nëse janë të mira të shpëtoj, nëse janë të këqija rrezikon që të vuajë dënimin, Allahu na ruajt. Të dashur vëllezër, do të bëjmë shkëputje për pak momente dhe do të kthehemi pjesën e dytë të këtij emisioni për të vazhduar me ca çështje tjera të cilat lidhen me këtë ndjenjë të rëndësishme të zemrës, pra ndjenjë që Allahu lartuar na mbikëqyr, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dashur vëllezër, pra jemi kthyer për të vazhduar me disa çështje të tjera të cilat lidhen me ndjenjën që Allahu lartuar na mbikëqyr. Si të realizojmë ndjenjën që Allahu lartuar na mbikëqyr? Si ta kultivojmë këtë ndjenjë kaq të rëndësishme? Spari, të njohim domethënjet e emrave të bukur të Allahu subhanahu wa taala që kanë si rrjedhim në zemrën e njeriu këtë ndjenjë, ndjenjën që Allahu na mbikëqyr. Për shembull, emrin e Allahut El Alim, i dishëm. Allahu e di çdo gjë. Allahu e di zemrën tonë, Allahu e di gjendjen tonë, Allahu e di punën tonë. Ar-Raqib, Allahu është mbikëqyrës mbi ne. El-Hafiz, Allahu lartuar është ruajtës, i ruan punët tona. Allahu subhanahu nuk humb asgjë nga punët tona, qoftë e mira apo qoftë e keqe. Allahu lartuar është shahid, gjithë dëshmuesit dëshmojnë për punët tona. Dhe Allahu lartuar i vështron punët tona. Këto janë dy kuptime të emrit Es-Shahid. Es-Sami' al-Basir, Allahu është dëgjues dhe shikues, i sheh punët tona dhe i dëgjon fjalët tona. El-Latif al-Khabir, Allahu subhanahu wa ta'ala i di holësisht gjendjet dhe punët tona. Dhe ai e njeh gjithçka që lidhet me ne. El-Khabir e njeh, Allahu lartuar çdo gjë, është njohës i çdo gjëje që ka të bëjë me krijesat, përfshi dhe njeriu. El-Muhit, Allahu ka përfshirë gjithçka. El-Muhit është një nga emrat e Zotit. Allahu ka përfshirë gjithçka me diturinë, me dëgjimin, shikimin dhe mbikëqyrjen e Tij subhanahu wa ta'ala. Këto emra të bukur, nëse njeriu njeh domethënien e tyre, njeh rrjedhimet e tyre, njeh kërkesat që dalin prej tyre, pra, do të bëjnë që të kultivojë ndjenjen se Allahu lartësuar e shikon. Në qoftë se ne njohim domethënien e këtyre emrave, rrjedhimet dhe kërkesat e tyre, do të kultivojmë ndjenjen që Allahu lartësuar na mikqyr. Së dyti, realizimi i rangut të ihsanit, të adhurojmë Allahun sikur e shikojmë. E nëse ne nuk arrim që të adhurojmë Allahun me sikur e shohim, të adhurojmë Allahun me ndjenjen se ai na shikon. Së treti, dhikri Allahut, të bëjmë dhikri Allahut në mëngjes e mbrëmje, pas namazeve, të bëjmë dhikri Allahut në rastet e ndryshme, ashtu sikur se përshkruat holësish për shemë në librin Fjala e Mirë të Shekhul Islam Ibn Tejmijes, të përmbledhur nga Shekh Albani, Allahu më shëroft, dhe në librin Husnul Muslim, Buroja e Muslimanit. Të janë dy libra, ndër librat më të mirë për të njohur dhikrin e sunetit, dhikrin që ka bërë i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Në qoftë se do t'i bëjmë dhikrin regullisht Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo dhe të ndihmoj të kultivojmë ndjenjën se Allahu i lartësuar na mbikëqyr.
së treti, ti kërkojmë llogari vetes. Për kërkimin llogari ndaj vetes, kam folur në mësimin e kaluar. Pra, i përsëris edhe një herë, të njohim emrat e bukur të Allahut, domethënjet e emrat e bukur të Allahut dhe domethënjet e tyre, ku përfshihen edhe ata emrat të cilët në nxisin apo kanë si rrjedhim tek njeriu këtë ndjenjë, ndjenjën që Allahu subhanahu wa taala na mbikëqyr, dhe së dyti të realizojmë gradën e ihsanit, së treti të bëjmë dhikr Allahut dhe së katërti të kërkojmë llogari vetes. Cilat janë frytet e kësaj ndjenje kaq të rëndësishme, ndjenjen që Allahu lartuar na mbikëqyr? Kush ndjen që Allahu lartuar e mbikëqyr rregullisht, vazhdimsi, ka me patur fryte shumë të mëdha, mirësi shumë të mëdha. Spari, do të ketë edukat me Allahun. Do të respektoj etikën edukatën me Allahun. Kur fal namaz dhe kur kryen ibadetet në përgjithësi. Ndjeja që Allahu na mbikëqyr do të bëjë që ne të kemi edukat, të kryejmë ibadetin siç duhet, të ruhemi nga gjunahet, të ruhemi nga ato gjëra që ne i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Së dyti na çon xhenet, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Kush ja ka frikën qëndrimit para Zotit të tij, do të ketë dy xhenete në ahiret, në botën tjetër. Së treti, afërsia tek Allahu. Kush e ndjen që Allahu e mbikëqyr, ka më qenë afër Allahut subhanahu wa taala. Së katërti, gjendje shpirtërore. Ndjenja që Allahu e mbikëqyr nxit tek njeriu ndjenjat dhe punët e zemrës si dashuria për Allahun, frika për Allahut, shpresa për të mirët e Allahut, madhërimi i Zotit, dështrimi dhe përulje ndaj Allahut, turpi prej Allahut subhanahu wa ta'ala, mbështetja tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto janë disa punë, disa çështje të zemrës, disa gjendje shpirtërore, të cilat vinë si fryt, si rezultat i ndjenjes që Allahu subhanahu wa ta'ala na mbikëqyr. Shumë fishimi i shpërblimit. Allahu subhanahu wa ta'ala ja jep agjëruesit për shembull shpërblimin për agjërimin pa hesab, pa llogari. Illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Në fjalë hyjnore, hadith kudsi, Allahu i lartësuar thot, me përjashtim të gjitha punët e birit të Ademit shumë fishohen, me përjashtim të agjërimit, ajo është imi dhe unë shpërblej për ta. Gjatë agjërimit, njeriu kultivon ndjenjën që Allahu e mbikëqyr. Si për shembull kur njeriu është në vetmi, se sheh kush përveç Allahut. Dhe po të mos kishe ndjenjën që Allahu lartuar e mbikëqyr, që Allahu e shikon, Allahu e di gjendjen e tij, kishe më prish agjërimin. Por kjo ndjenjë bën që të ruaj agjërimin, mos e prish agjërimin. Dhe kjo është një arsye pse agjërimi është një sekret mes robit dhe mes Allahut, dhe pse agjërimi ka këtë shpërblim kaq të madh tek Allahu lartuar. Ndryshe nga punët e tjera, Allahu lartuar agjërimin ja ka dedikuar vetes, thot përveç agjërimit, i cili është imi, dhe unë shpërblej për ta. Një fryt tjetër i ndjenjës që Allahu lartuar është që Allahu na mbikëqyr është ruajtja e vetvetes dhe ruajtja e kohës. Qoftë njeriu ndjen që Allahu subhanahu wa taala mbikëqyr, do të ruaj veten nga haramet, do të ruahen, do ta ruaj veten nga gjërat e pahishme, do ta ruaj edhe kohën, do ta shfrytëzoj kohën në hajër. Dhe dashur vëllezër, për ta mbyllur, po përmend dy raste që flasin për këtë ndjenjë të rëndësishme. Spari, një porosia që një nga porosit që Lukmani ka dhënë birit e tij. Ja bunejja, innaha in taku mithqala habatin min khardalin. Ja bunejja, innaha in taku mithqala habatin min khardalin. Fetekun fi sahretin, o fi samadhi, o fi l'ardhi, ja ati biha Allah, inna Allah latifun khabir. O birim,
puna e mirë apo e keqe. Sa do e vogël qoftë, qoftë ajo dhe sa fara e mustardës, farë shumë e vogël. Puna e mirë dhe e vogël, qoftë dhe sa një grimë. Qoftë në qeja apo në tokë, qoftë brenda një shkëmbi. Allahu ka për ta sjellë atë në ditën e gjykimit. Inna Allahu latifun khabir, Allahu i di hollësit e njeriut. Dhe Allahu është khabir, është njohës i gjithë shkaje. I njeh të gjitha imësirat e kriesave. I njeh të gjitha punët e njerëzve. Pra Lukmani a.s. i ka bërë thirrje birit vetë, që të di se Allahu subhanahu wa ta'ala i shkruan të gjitha punët, qofshin të vogla apo të mëdha, qofshin të mira apo të këqija. Kudo që të jetë njeriu, kudo që ta zhvilloj njeriu një punë, qoftë edhe në një grop, qoftë edhe në një shpell, qoftë edhe brenda një shkambi, qoftë në publik apo në vetmi, kudo qoftë njeriu, Allahu e di punën e tij, Allahu e mbikëqyr, Allahu e vështron. Prandaj dhe mbyllet ajetin me dy emrat e bukur të Allahut, El Latif, njëri nga domethënit e emrës El Latif është që Allahu e di imëtësirat dhe holësit e njeriut. El Khabir, njohë si gjithë shkaje, ku përfshien dhe punët e robit. Allahu i njehto. Dhe ne e thamë dhe pakur përpare që këto dy emra, e shtyjë njeriun që të ndjej se Allahu subhanahu wa ta'ala e mbikëqyr. Kur njeriu njeh kuptimin, domethënë e këtyre emrave, e njeh që si kërkesë e këtyre emrave është që të ndjejmë se Allahu subhanahu wa ta'ala mbikëqyr. Kjo do ta shtynë njeriu pra që të ndjejnë se Allahu është mbikëqyr. Dhe këtë këshill prindi do t'ua jap fëmijëve. Këtë këshill mësuesi t'ua jap nxënësve. Këtë lloj këshille ta kultivoj hoxha për xhamatin. Thirrsat në Islam duhet që të kultivojnë këtë lloj ndjeje tek njerëzit, të nxisin këtë ndjenjë tek njerëzit. Dhe rasti i dytë është ai Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Në një transmetim të saktë, sjellës Abdullah ibn Umar ka ndeshur në rrugë një bari baktish, një skllav. Dhe i ka thënë, "Ma shit një bakti, edhe parët ti ruash për vete, diçka e tillë në kuptim." Ky i thot baktit nuk janë të mia, janë pronarit. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu i thot, "Pronari nuk është këtu. Mund të thuash që baktin e ka marr ujku dhe ka shkuar." Por ky djalë, ky skllav ishte besimtar i mirë, ishte i devotshëm. E ndjeni që Allah e mbikëqyrte. Edhe drejtoj gishtin ose pa nga qielli këtë djallë dhe tha, fejnë Allah, dhe ku është Allahu? Në qovë se pronari pra nuk më shikon, Allahu që është lartë mbi qej, më she, më mbi këqyrë, për që unë s'pu të bëjë një shkatë tilë. Përmendë se Abdullah ibn Umar është larguar duke thënë, duke qarë dhe duke përsëritur fjalë të këti djallë, unë diku është fort me fjalë për fjalëve ti, fejnë Allah, ku është Allahu, ku është Allahu. Dhe pastaj ka shkuar tek pronari këti djallë, këti sklavi, ka blerë, dhe i ka dhënë lirin. E ka blerë dhe tufën e baktive dhe e ka dhënë ati. I tha lirin dhe i tha dhe tufën e baktive sepse dha një mësim madhështor. Pra e ndjente që Allahu i lartësuar e mbikëqyrte. Dhe kështu përmirësohet gjendja e fëmijëve tonë, gjendja e rinisë tonë, gjendja e femrave, gjendja e meshkujve dhe gjendja e gjithë shoqërisë. Me ndjenjë që Allahu subhanahu wa ta'ala në mbikëqyrë. Të transmitim nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu e ka sjell Imam al-Dhahabi në librin e tij al-Ulu duke sjell si argument mbi faktin që Allahu lartësuar është lartësi mbi qiejt, pasi ka grupe të cilët e mohojnë lartësinë e Allahut, grupe të këqija, grupe të humbura, duke pranojnë që Allahu me qenin e tij është mbi të gjitha krijesat. Dhe Imam al-Dhahabi e ka sjell këtë transmetim domosdoshmë si një dëshmi nga sahabët të parë të këtij ummeti që ata ishin vetëdijshëm se Allahu është lart mbi krijesat. Dhe gjithashtu edhe Sheikh Albani, Allahu më shiroft, në serin e hadithëve të sakta, ka theksuar faktin që ky është një transmetim i vërtet.
Elus Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i bëjtë dobishme këto që dëgjuam, elus Allahun të na falë dhe na mëshiroj, elus Allahun që ta kemi në vazhdimësi ndjenjën që ai na mëkëshyr, elus Allahun që dalim faqebar në ditën e gjykimit kur të paraqitemi para Allahun subhanahu wa ta'ala, wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwa al-ghafurur rahim, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Ooh.